por si do të veprojmë nëse me vërtet ne na ka kapur një rinit alergjik. Për shembull, te shtitje të shpeshta dhe rrjedhje hundesh. Zgjidhja është shumë e thjeshtë. Marrim propolisin me rigon. Hedhim menjëherë 10-12 pika në gojë dhe e shëtisim dhe marrim pas kësaj propolisin me rigon, e hedhim për shembull, le të jemi kudo që të ndodhemi, në rrugë, në lokal, në punë e kështu me radhë, hedhim në pëllëmbën e dorës 4-5 pika propolis me rigon. Shtojmë në të menjëherë dhe pak ujë, e përziejmë pak dhe këtë propolisin, këtë përzierje le themi, ne e thithim me hundë. Në plot raste, sidomos edhe në lokale, kur unë kam rastisur, e kam parë njerëz të tillë, sa kemi përdorur propolisin me rigon, atëhere ne kemi vënë re që te shtitja dhe rrufa ka ndaluar në mënyrë të padiskutuar menjëherë.